Luli i Vocer. As kush se njef Lulin? As shokët e ti, që për para ti losin, nuk e njofin. Ma mirë me thanë se e njofin, por ata losin për hesap të vetë. He Luli, i shikon për hesap të vetë. Sot gjithkush ka punë dhe telashet e veta, ashtu edhe fëmijët, ashtu edhe Luli. More Lul, shumë herët ke fillu me shikiu punën tane. Kur Luli hynë në bord shkollës, buza i qeshet nga pak, por as kujt, as një fjalë si thot, e se nga dalë, ty shikju djathtas edhe majtas. Por gjithë një të jetës, deri sa shkon në cakt vet. Aty tek dera e rruginës shkollore, shumë i pëlqen të qëndroj. Aty është caku i ti, i prarum me rrezet e ngrohta të diellit, në këto ditë vjeshtës. Mbështetet Luli për mur, edhe grushtat e vegjël i shtjen nër xhepa, hunën picëraket skuqur nga të ftohtit, ja kthin diellit, edhe shikon. Gjaja që ma tepër i tërheq vërejtën, janë çizmet, që i kanë të veshur na disa nga shokët e tij. Sa të bukura janë, si shkëlqejnë, menon Luli, dhe pa dashje, i shkojnë sytë tek tullumbat e veta, në të cilat shifën fare mirë të pesë gishtat e kamve të zbathuna. E nga kurreshtja, i afrohet një shoku që i ka qizmet ma të reja, ullet, dhe shef në lustrin e qizmeve, kam të tia të zbathuna. Aq shumë shkëlqejshin qizmet. E masi shoku me qizme fluturoi, Luli nga dalë shkoj në cak të vetë, në diell, ti ngroh kamet. Për kur nuk ka diell, si ja bani shkreti Lul? Për nështë ja bani disi halin apostujt e mshires, edhe të dashunis. Nështë. Nga një herë, i afrohet mësusi Lulit. I levaton faqen, gushen, e Luli i afrohet, ja merdoren, e shikon me sy plumbi, edhe kishte dasht me i falë diçka mësusit. Por vjollca nuk ka. E Luli Vocer, çka mund t'i fali mësusit tjetër? Veç në i falë të lumbat e veta, që kanë hapun gojen si me dasht me hangër mësusin. Po, të lumbat e Lulit Vocer kanë me hangër mësusin.